Babë, përqafoje fort Ergin, ndahet nga jeta babai i këngëtares Barbana Dini. Një lajm i trishtë për familjen Dini këtë mëngjes. Këngëtarja e njohur Barbana Dini ka treguar se babai i saj është ndarë nga jeta. Në një postim të ndjerë në rrjetet sociale, ajo i ka kushtuar një dedikim prekës. Këtë mëngjes zgjohem zemërthyer, shkatërruar shpirtërisht. Miq, sot humba një nga njerëzit më të shtrenjtë në jetën time, shokun tim më të mirë. Ah, babë. Sa shumë gjëra mund të them për ty. Ti ishe heroi im, mësuesi më i mirë i jetës, një shembull drejtësie dhe mirësie për këdo që të njohu. Fitove çdo betejë në jetën tënde, ti humbe vetëm betejën me dhimbjen. Sa krenare dhe me fat jam që pata gjakun tënd. Nuk mund ta shpjegoj me fjalë. Ishe mbi të gjitha një njeri i madh, që le një boshllëk shumë të madh tek të gjithë ne. Përqafoje fort Ergin, të dua përtej jetës, ka shkruar ajo. Familja e saj është përballur edhe me një tjetër humbje të rëndë pasi në vitin 2016 u nda nga jeta në një aksident vëllai i saj këngëtari Ergi Dini në një moshë fare të re.